Ore jepi fjalën, ka drejtën e fjalës. Ka drejtën e fjalës. E keni sjellë këtu këtë që ta ktheni reformën territoriale në reformë elektorale, siç bëtë herën e fundit. Erdhët dhunut protestuesit atje tani i merrni dhe bashkitë, që mos kenë ku të shkojnë. E ktheni nga reformë territoriale në elektorale po e vidhni. Pse e prishni? Jo më jo, ta bëj këtu, jepi drejtën e fjalën, pse nuk ja jep fjalën? Jepja fjalën. Ore, jepja fjalën, jepja fjalën, e ka drejtën e fjalës. E ka drejtën e fjalës. Ti ke vendosur ta prishësh, se ndaj e thirre këtë këtu. Ti ke vendosur. Ai e ka drejtën e fjalës. Ndaj erdhi. E, Ndaj erdhi. Sezoni, sezoni që të flitet për vjedhje, për abuzime, për raport. A ka ardhë, pse ka ardhë, ka ardhë për diskutu? Jo, ka ardhë votoj që ta bëni reformën territoriale në reformë elektorale. Është kërkesë e Komisionit Evropian, edhe reforma territoriale, edhe reforma zgjedhore. E ke asgjësuar në mes. Në mes të punës. Jo, jo. Po ça raporti do bësh o zotri, ti s'ka ardhë as, ti s'ka ardhë as, as në Tiranë të bësh diskutime. Nuk ka raport, jo. Ti s'ka ardhë as në Tiranë, komisioni s'ka ardhë as në Tiranë të bëj diskutimet. Doni vetëm të vidhni reformën. Doni të bëni reformë elektorale. Doni të bëni reformë, reformë elektorale. A të duket se ka Erdhët dhunut qytetarët këtu, i keni bë qytetarët gjak, vini këtu tani t'i vidhni bashkitë. Ja, hajduti tjetër, ja, hajduti tjetër, ja, hajduti tjetër, ja, Sueli, po flet Sueli, po flet Sueli, po flet Sueli, po flet Sueli, ja Sueli, Sueli po vjedh bashkitë, kur e bëre Prrenjasin të Librazhdit ti mo? Kur e bëre Prrenjasin të Librazhdit ti mo? Vidhni bashkitë, i dhunut qytetarët i bët gjak, tani vidhni bashkitë. Vidhni bashkitë, ke ardhur tu për të vjedh bashkitë. Le more, o, o, o ushtari Suel Çelës, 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 kur e bëre Prrenjasin të Librazhdit, mo? me cilën hartë? Cilin raport, ku e kalove komision? Ku e kalove komision? Mbasi i dhunoni qytetarët, kërkoni tani që t'i vidhni dhe bashkitë. Kërkoni t'i vidhni dhe bashkitë. Kërkoni t'i vidhni dhe bashkitë. I keni vjedh lekët, i vidhni bashkitë, i dhunoni këtu. Një tufë me hajdut për të mbrojt parat që vjedhin këta. Parat që vidhni ju. Ku e ke vendimarrjen e komisionit? Ku e ke vendimarrjen e komisionit? O mashtrus! O mashtrus! Ku e ke vendimarrjen e komisionit? Ku e ke vendimarrjen e komisionit? O, o hajdut! O mashtrus! Ku e ke? Ku e ke? O mashtrus, ku e ke? Ja, e more urdhrin nga Edi Rama do ta kalosh në votim. More urdhrin nga Edi Rama ta kalosh në votim. Kërkon, kërkon, kërkon ta kthesh reformën territoriale në reformë elektorale. Nuk ju dalin llogaritë se s'ju do më askush. Bra, kërkon ndërpresh diskutimet. Kërkon të ndërpresh diskutimet që ta mbyllësh, që ta mbyllësh. Prandaj erdhi ky. Prandaj ka ardhur. Ka ardhur vetëm që ta mbylli. Ka ardhur vetëm që ta mbylli. Ja, ka ardhur vetëm që ta mbylli. Mbasi dhunove qytetarët, i gjakose qytetarët, mbasi i gjakose qytetarët, i vjedh bashkitë, i ke vjedh lekët, i ke vjedh gjithçka, i largove nga Shqipëria, tani i kërkon edhe bashkitë, që mos kenë më asnjë vend ku të shkojnë qajnë hallet e veta. Erdhi këtu për ta kthyer reformën territoriale në reformë elektorale. Keni ardhur këtu, keni ardhur këtu për ta kthyer reformën territoriale në reformë elektorale. Për këtë erdhët. Keni ardhur, keni vjedh reformën, keni vjedh lekët, keni vjedh gjithçka. Tani vidhni dhe reformën territoriale për ta kthyer në elektorale. Pse ia dhe fjalën atij në emër të grupit se jep opozitës? Sepse doni të vidhni reformën. Doni të vidhni reformën.